Reforma në sektorin e energjisë do të mbështetet me një fond prej 60 milion euro nga Agjencia Franceze për Zhvillim. Sipas marrëveshjes së nënshkruar me qeverisë shqiptare dhe Agjencisë Franceze, fondi do të përdoret për rikonstruksionin e ujësillësit të Durrësit. Zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj deklaroi se mbështetje i jepet për ballimin të krizës energjetike, duke nënvizuar se qeveria është e angazhuar që të mos ketë rritje të tarifave mujore të energjisë për familjarët dhe bizneset e vogla. Shqipëria ka avancuar në një reformë ndoshta nga më të guximshmet në sektorin e energjisë, cila vazhdon dhe sot po me intensitet. Sot rezultatet e kësaj reforme janë padyshim të dukshme dhe po na ndihmojnë të adresojmë krizën energjetike aktuale. Mos harroni që kemi kursyer 600 milion euro në 8 vitet e fundit vetëm si rezultat i uljes së humbjeve. Janë bërë rreth 450 milion euro investime në rjet. Fal mirë menaxhimit, ne kemi marrë vendim që biznesin e vogël dhe qytetarët të vazhdojmë ta mbështesim, të mos lejojmë për ta rritjen e çmimit të energjisë. Shumë vende nuk ja kanë dalë ta bëjnë këtë. Drejtoresha rajonale e Agjencisë Franceze për Zhvillim tha se mbështetja për qeverinë shqiptare do të jetë sistematike. C'est d'aider l'Albanie à accélérer son programme d'intégration à l'Union européenne. Mandati i Agjencisë Franceze të Zhvillimit ka në synim të përshpejtojë angazhimin e Shqipërisë për integrimin në BE. Ne duam të përgëzojmë qeverinë shqiptare në nismat e ndërmarra në këtë kuadër. Në situatën ku Shqipëria është prekur në krizën energjetike, rëndësia e këtij sektori merr vëmendje më të madhe. Programi që është mbështetur nga ne përmban një hua 50 milion euro në bashkëfinancim në një hua tjetër me vlerë prej 100 milion euro.